Ka startuar programi kënga juaj edhe për pas ditën e sotme në këtë ditë të diel ku moti është gjysmë i ngrysur e gjysmë i kthjellët në fakt, por urojmë që të jemi një shoqëri e këndshme për gjithë ju në minutat në vazhdim për 90 minutat e programit kënga juaj në drejtimin e Marius dhe Blertës. Përshëndetje të gjithëve miqtë mi edhe një tjetër puntatë këndshme që na mirë pret kështu në shoqëri të njëri tjetrit. Të bekuar ne, por jam e bindur se edhe ju jeni të lumtur duke qenë se kemi bënë re të gjithë dashamirësinë dhe pritjen tuaj kur starton edhe orari live i emisionit. Por që pak më parë po diskutonim edhe me Marion, edhe ky muaj po ikën, duhet ketë një këngë po ikën ky muaj edhe ky vit. Duhet ketë diçka të tillë ndoshta të përfshirë ndër tekste deri tani, por shumë ditët sigur kanë më vlerë. Jo, ditë them diçka që për muajin që vjen kemi një këngë nëntori, Arilena Ara ose po, novembre nga Gjuzi Ferreri, po. Dakor, po nëntori, mamori tani. Edhe Gjuzi Ferreri ka ato ujëra pak a shumë të nëntori, po. Një ditë ikën për jetën në përgjithësi, domethënë as për dashurinë, as po për vetveten, por më vjen dërmend perëndimi. Çdo perëndim është falas, ndaj buzëqeshi një ditë që po finalizohet sepse një tjetër pret të vinë nesër. Edhe duke uruar që nganjëherë të bëjmë retrospektivë aktiv cila është ajo e mira që bëjmë gjatë gjithë ditës për t'ia vënë vetes një të mirë sepse për të bërë sa më të mirë në fund të ditës, vërtet, për të bërë gjëra sa më të mira. Por edhe ata të dy që do të vinë tani janë bërë shumë të mirë. Përpara se ata të dy të vinë, ne kemi bërë një kombinim shumë interesant unë dhe Blerta, ku që zi për t'i paraprirë nëntorit, ku që zi. Rastësisht, por bukur, rastësia se është nëntori, bukur. Nuk është vetëm i baladave, nëntori është ku që zi mbi të gjitha. Është ku që zi e vërtet, edhe s'kam shtoj tjetër kësaj. Yti Kosovari muzikës Dua Lipa po vazhdon të shijoj sukseset e këngës së saj të fundit Cold Heart në bashkëpunim me legjendën e muzikës Elton John. Kënga e dyshe së njohur është rënditur e para në Britaninë të Madhe duke lënë pas emrat njohur të muzikës botërore si Ed Sheeran, Nicki Minaj dhe Jesse Nelson. E lumtur për këtë, Dua ka bërë një postim në Instagram në të cilin u shpreh që është një udhtim magjik ky që po përjeton. Numri 1 në Britani Cold Heart dhe Elton John ta ndaj këtë moment me heroin tim muzikor dhe mikun e dashur do të thot gjithçka për mua. Çfarë dite dhe udhtimi magjik ka qenë ky? Faleminderit dhe ju dua. Ka shkruar Dua në postim. Edhe ne të duam që nga emri. Ndërkohë kujtojmë që Yti Muzikës pak ditë më parë hyri në mesin e 20 këngëtareve më të dëgjuara të shekullit 21 bashkë me artistën tjetër shqiptare Rita Ora që ne pikërisht këtu e kemi ndarë me ju. Një lajm kaq të bukur. Vjen tani Elton John dhe Dua Lipa.